Nuk e di se sa për ju shënjojnë Henër Qorrin, një nga youtuberët e rrallë shqiptar me përmbajtje cilësore, po satirike. Henër, ajo nuk është kokainë, Henër. Henri, për të gjithë ju që nuk e njihni, e ka nisur karrierën e tij 3 vite më parë dhe e mbaj mend që atëherë kam qenë në vit parë shkollar dhe kam parë vetëm një video të Henrit, pastaj përfundova duke parë gjitha videot e Henrit me radhë. Ishte koha kur Henri po krijonte fansat e tij të parë dhe nuk kishte këtë audiencë që ka sot, kishte 1000, jo, kishte pak si 1000 në fakt, nuk kishte arritur akoma 1000 subscriber. Kontenti ishte mirë, le të themi, por që ka përmirësuar shumë në këto 3 vite dhe kjo gjë duket edhe në rritjen e channel-it të tij, nga 1000 që mezi ishte në 10000, por mendoj që do kishte arritur edhe më shumë nëse nuk do kishte bërë pauza, sigurisht. Ai bëri këtë post në Instagramin e tij ku do bënte review kanalesh më të vogla se ai në subscribe. Shqiptare, sigurisht. Dhe gjeni çfarë? Komentova, sigurisht që komentova. Le të kalojmë tek review-a dhe kritikat që na ka bërë Heni. Kanali i radhës është Theos Vision. It's Theos Vision. Not Theos Vision. E dija që do ngatronte, e kam bërë dhe shumë të tjerë para Henrit, nuk është Henri i pari që po e bën, madje ca e shkruajnë kur i them që kam emrin e kanalit Theos Vision, e shkruajnë Television në YouTube, imagjinoj. Ose e shkruajnë ndar, por që nuk do ju dali, shkruani Theos Vision bashk. Ose do e rregullojmë, do shohim ç'mund të bëjmë që të jetë sa më i gjetshëm, ndoshta edhe mund ta ndryshojmë. Si dihet. Do shikojmë një video klasike, shqiptarët në filma Hollywoodi. Siç e pe edhe në titull, kjo video do përmbaj 5 raste ku shqiptarët dhe Shqipëria ose sende nga Shqipëria kanë marrë shqiptarët dhe Shqipëria ose sende nga Shqipëria. Nga titulli që ishte shqiptarët në filma Hollywoodi, degraduam në sende shqiptare në filma Hollywoodi. Sasha Baron Cohen. Dhe po të bëni një kërkim të vogël për të në Google, do shikoni në historikun e tij se në vitin 1995, Channel 4 ka kërkuar një prezantues dhe Sasha Baron i ka dërguar këtë video ku kishte krijuar një karakter si gazetar i rrem dhe idiot. Me. Okej, pra Sasha Baron Cohen nuk është shqiptar, më vjen keq t'ju zgënjej, por ama ai ka marrë një kollare me flamurin e Shqipëris dhe krenaria ime në këtë rast është me të vërtet e pamas. Ajo që më pëlqen këtu është editimi i video, sepse është i edituar në një mënyrë të tillë që mos të humbasi kohën time si ndjekës. E gjithë video është 6 minuta, gjithashtu ka të përfshira edhe fakte dhe gjëra dhe foto që do të thënë nuk është thjesht monotone që është teua 6 minuta aty vetëm duke folur me fytyrën e ti. Po ajo që nuk më pëlqen është fakti që teua më gënjeu dhe më bëri clickbait. Gatim! Seriozisht e nër kaq, prisja më shumë prej teje, sepse e di që aty brenda ka shumë video skandaloze. Nëse, për te isha kave. Kritika, zuri vën. Për prisni, menduat se kaq, do shikoni videon kur na bënte kritika Henër Qorri dhe do mbaronte gjithçka. Sigurisht që edhe ne do ja kthejmë kritikat dhe ja ku është kritika numër 1. Ndjekës i rregullt i Henër Qorrit, nuk kisha nevojë që të merja video specifike sepse kam parë 95% të videove të tij dhe e di shumë mirë çfarë dua të them. Meqense arriti 10000 subscribe, urime që i arrite, you made it. But mendoj se ka ardhur koha që të bësh një studio dhe të investosh pak në backgroundin që del prapa teje dhe jo ti bësh përsëri në balkon. Kritika numër 2. E di që ti e ke provuar më parë ti vesh vi melodike videove, mendoj se duhet ta bësh përsëri sepse krijon një interaktivitet më të madh me ndjekësit dhe jo thjesht jesh aty 10 minuta duke folur. E di që e di këtë gjë, por do doja shumë që ta përdorje përsëri këtë teknikë. Po të bëj ftesë publike për një bashkëpunim, sigurisht tani e di që je në Berat, por ndoshta kur të vish në Tiranë dhe të kesh kohë, mund të xhironi një video së bashku, pse jo. Kjo ishte e gjitha, tani jeni të lirë të shkatroni dëmën e Henrit duke ja përcjellë këtë mesazh dhe derisa ai ta marrë vesh. Faleminderit që jeni deri në fund të videos, mos harroni të bëni subscribe, like dhe bashkë do të jemi në videon e radhës. Deri atëherë, peace.